Yeah.
Ja sa një vëllu. Yeah.
ja po vlog. Go, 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 go.
Thank you.
Ka dalë, më të gjithë. Thank you.
A më lagë shumë, re? Lagë! Po t'i kejtë, po lagë, po lagë, po lagë, po lagë, po lagë, po lagë. Pa kërë shërë. Pa kërë shërë. Pa kërë shërë. Rui! Rui! Shtyri se për të njerë, e! Rasa gjivë janë, e? Rui, qoshtë, më sotë. Rui, s'pu, e! Thank you.
Thomas. Han? Ti ti ki lart me së rruj, vish ki voti. Po të elbon, e! Po elbon! E! Mësha? Oh,
Bola, pas shpejt, pas shpejt. Hajde, gjyti, gjyti, gjyti. Pas, kamion! Hajde! Bravo, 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 b